Numri viktimave me civilve në rripin e Gazës ka ngaluar 20.000, kështu raporton zyra e shtypit e autoriteteve të Hamasit, e cila sqaron se më shumë se gjysma e tyre janë gra dhe fëmijë, çka e bën edhe më tragjik bilancin. Shifrat janë raportuar nga Ministria e Shëndetësisë në Gazë, teksa organizata ndërkombëtare e përfshirë dhe OKB-n kanë konfirmuar ato duke shtuar se numri të vdekurve mund të jetë edhe më i lartë, duke pasur parasysh vështirësinë e mbledhjes së të dhënave në zonat e luftës. Lufta në rripin e Gazës ka nisur në javën e 2 tetorit dhe duket se Izraeli nuk ka ndërmend të ndalet, pavarësisht trysnisë së madhe të faktorit ndërkombëtar. Kryeministri Netanyahu deklaroi se lufta në Gazë do të vazhdojë deri në shfarosjen e Hamasit, duke shuar shpresat për një armpushim më fatgjat dhe uljen e palëve në tryezën e negociatave. Gjithsesi vlen të theksohet se numri i viktimave me civilëve palestinezë ka shkuar në 20 herë më shumë, krahasuar me pak më shumë e 1000 izraelitëve të vrarë nga Hamasi gjatë sulmeve të befasishme të 7 tetorit në disa qytete të Izraelit.